Mes personave që kanë përfituar lirin nga ligji për amnistin, janë edhe emrat të njohur si ish prokurori Haxhi Giu, i cili është dënuar me 2 vite e 4 muaj burg me akuzën e korrupsionit pasiv. Por vetëm 2 orë pasi doli nga burgu, Haxhi Giu u rikthye përsëri në qeli. Administrata e burgut të Peqinit e ka rikthyer atë për verifikim. Ai ka qenë në banesën e tij kur ka marrë një telefonat nga burgu që të rikthehej. Në të kundërt, do të merrej forcërisht. Sipas drejtorit të përgjithshëm të burgjeve, Miklovan Kopani, ish prokurori Haxhi Giu ka përfituar nga amnistia, por sipas tij u bën disa verifikime. Pasi janë bërë këto verifikime, Haxhi Giu është liruar sërish nga burgu. Haxhi Giu u arrestua pasi kishte marrë 29.000 euro një personi për të ndryshuar akuzën nga trafik narkotikësh në moskallëzim krimi. Ndërkohë, nga qelitë e burgut ka dalë sot edhe Warda Çota. Në dhjetor të 2014-s, ajo aksidentoi për vdekje djalin 11 vjeç të ish zëvendësministrit të brendshëm Avenir Peka. Ajo është dënuar me 5 vite burg pasi goditi makinën ku udhëtonte familja Avenir Pekës. 26-vjeçaria Warda Çota ishte me 100 km në orë nga 40 km që ishte shpejtësia lejuar, por ajo drejtonte makinën edhe në gjendje të dehur. Pas lirimit, Warda Çota u shpreh lumtur që arriti të ribashkohej me familjen e saj. Nuk e di, nuk e gjej fjalët e duhura për ta përshkruar gjithë këtë, është një emocion që nuk e di, është shumë e veçantë. Unë i uroj të gjithëve që atyre të cilët ndodhen në një ambient që unë kam qenë deri pak më parë normale, një lirim sa më shpejt dhe të provojnë të njëjtën gjësi siç unë po e provoj tani. Nga burgu janë liruar shumë persona të tjerë për vepra nga aksidente deri në mashtrime, por ka edhe nga ata të dënuar që kanë përfituar uljet të dënimit.